Roma, her pasere në takimet e kulturës ne kemi pasur të ftuar individ dhe krijues të cilët kanë sjell versionin e tyre të së vërtetës për jetën në Shqipërinë social-komuniste. Në mënyrë të natyrshme, këto të vërteta janë vendosur përballë një të vërtete që është mbajtur si absolute, ajo që via politike e partisë shtet dhe ideologjia e ka injektuar si një verbëri totale ndaj shqiptarve të kësaj epoke. Projektori ynë i dritës këtë herë hidhet mbi dy vepra që e trajtojnë fenomenin ngushtësisht në shkencën shqiptare. Marim Shkas nga hedhja në qarkullim e librit të ri Homo Ideologicus në shkencën shqiptare, i profesor Bari Besit. Profesor Besi, faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Faleminderit ju që më keni ftuar. Për të prezantuar jo vetëm librin e ri, por edhe librin që ka dalë para 3 vitesh, sepse bëj një diptik këta dy libra, apo jo? Keni bërë mirë, që i keni bashkur bashkë, sepse janë dy libra, ose dy pjesë të një libri. Bile, në të vërtet janë 3 pjesë të një libri, që parashtrojnë, ose ngrejnë probleme që lidhen me 3 epoka. Homo Ideologicus ka periudhën e fundit, dhe më thëmë periudhën vitit 1990 dhe në vitin 2013-2014. Dhe mua më është dashur që për të shkuar të ky libër duhet kaloja që këtej. Është pjesë e parë e ti, praktikisht. Pavarësisht se janë ndërtuar në dy mënyra të ndryshme. Nuk janë, arkitektura librave është pak e ndryshme, por në të vërtet, libri dytë është vazhdim, një mënyrë ose tjetër vazhdim i librit parë. Një libër shumë i këndshëm për t'u lexuar. Faleminderit. Her pas here të krijon ndjenjen e bezdis, hyn në detaje të burokracisë, por ama ndriçojnë edhe psikologjinë njerëzore. Libri në fakt trajton pozitën e intelektualit në periudhën mas vitit 1944 e deri në vitin 1990 kur ndodhen transformimet. Kam dhënë edhe diçka nga përvoja jeta ime nga që nga fëminia deri në vitin që kam bërë objekt trajtimi, për të dhënë mundësi lexuesit të kuptojë gjithë atë qëndrim që kam bajtur në këtë pjesë të kryesore të librit. Ky libër fillon në vitin 1958. 58. Bari Beci ka mbaruar studimet në Universitetin e Tiranës për gjuhë dhe letërsi dhe emërohet në Institutin e Gjuhësisë dhe Letërsisë të asaj kohe që drejtohej nga Androkliko Sallari, gjuhëtari Androkliko Sallari. E vërteta është kjo po. Për shkak edhe të mungesës që kishin institucionet shkencore, ishin të reja fare institucionet shkencore, janë mbajtur 4 studius janë mbajtur në institut. Instituti në të kohë, në fakt, ka qenë bashk me fakultetin. Kështu që Androkliku në atë moment ka qenë drejtues kryesor, si thosh, i këtyre dy institucioneve. Fillimi i punës në këtë institut nis me një shqetësim tuaj, me një mbledhje që bëhet dhe shqetësimi juaj i vazhdueshëm, aq sa ky shqetësim të jetë dhe shkak që ju të shkruani këtë libër vite më vonë. Emërimi në këtë institucion për mua ka qenë një shans, një kuptim, sepse ishte institucion, ishte nga institucionet më të rëndësishme kombëtare. Instituti i Gjuhësisë dhe Letërsisë, vazhdimi i Institutit të Shkencave, ku dhe në jetën e tyre shkencore personalitete të rëndësishme të kombit. Kosallari ishte pedagogu im, edhe një jetë gjuhësisë të përgjithshme, kisha mësuar shumë prej tij, dhe ai drejtonte institucionin. Dhe çudia ajo e befasia, dhe më të nëjëshim ka metë pasaj si një kujtim, asë e thënë, si një gjatë që nuk më shly në janë nga kujtesa, ka qenë kjo që në mbledhën e parë, në takimin e parë që në ka aftut katërve, aje në ka thënë këtu një institut, ka kuadra që kanë marru shkolla përëndimore, shkolla burgjeze, që kanë formim, si thush, burgjez, janë, si të tilë, më thënë, ne, indirekt, duhet dashkosh me pikpamin e profesori kështë marru në Moskë, ishte pikpamje kretë të kundërta, ishte një formim kretë të kundërt, dhe indirekt, latë kuptoaj, ose ishte fare qartë, që ne duhet bashkohesh me te në qëndërimin kritik, për mos me thanë më shumë, nuk na i këtyre përfaqësuesve. Dhe unë shtoroj pyetjen kush ishin këta. Kush ishin këta që kishin marrë shkollat perëndimore atje, ishte Eqrim Çabej, ishte Mahir Domi, ishte Selman Riza, ishin Pashkogeci, pra, ishin njerëzit që ne admironim. Disa për këto i kisha pasur. Profesor, atëherë ky orientim për të mbajtur qëndrim kritik ndaj kësaj elite, ndaj kësaj inteligjence, ishte për shkak të këtij qëndrimi ndaj burgjezisë, ndaj elitës së shkuar, apo qëndrim për arsye tjera?
E këtu pyetja është shumë e vend. Këtu duhet bësh koment. Nëse kjo ishte thjesht ideologjike apo ishte diçka tjetër. Dhe un besoj, e kam dëshuar gjithmonë dhe besoj, po edhe gjatë periudhës që vazhdoi, u bë fare e qartë se këta nuk shikoheshin vetëm si njerëz që i përkisin një ideologji e tjetër, po shikoheshin edhe si konkurent, si njerëz të cilët nuk i bënin hije, si thush, që nuk i jepnin mundësi kosllarit të afirmohesh në shkallën që ai pretendonte ose egoizmin që pas më vonë i shfaqën në mënyrë të qartë. Është e vështirë, domethënë, ti analizosh gjërat në detaje, por po kjo më duket e bukur e librit tuaj që provokon pikërisht këtë gjë, njohjen e natyrës njerëzore. Jo, shumë vend, ishim katër vetë. Po. Ishim katër. Duket si film ndonjëherë. Unë vetë nuk e di, nuk mund të them. Po ishim katër aty, por unë nuk mund të gjykoja në atë moment për asgjë, edhe unë s'kam bisedu kur me asnjërin prej tyre për atë që ndodhi aty, sepse unë e kuptova në çën moment se megjithëse kam qenë djalëri 22 vjeç. Po isha shumë i orientuar për sa i përket situatës politike. Edhe nuk kam, nëse mund ta them, guxu të bisedoj me asnjërin prej tyre. Merrin pyetje kisha shumë të mushtë, as me të se kam biseduar. Dhe se kam biseduar sepse aty nuk ishte fjala më për një çështje shkencore. Më falni, thatë ishit i orientuar për situatën ideologjike? Në përgjithësi, në Shqipëri. Ndoshta që fëmijë kur isha i detyruar të futesha në rrad për të marr bukë. S'kishte bukë në disa vite të fillimit dhe nuk më qonin prindit me marr bukë. Dhe në libër, në pjesën e dytë të këtij libri, i kushtohet pikërisht kësaj. Kujtimeve nga shkolla të periudhës. Po, nëse lexojmë pjesën e fundit të librit të parë, atëherë aty e kupton pse unë isha i tillë. Baba im s'ka qenë kur simpatizant, dhe a i dinte që raportet me slavët, me Malinezi, me këta kanë qenë shumë të tendosëra, dhe baba im s'mund të pranon të kur që ne të kishim misi me Jugoslavin, me Jugoslavet, me shkjatë që i thoshën ata, që që fëmi vogël, unë kam ndjerë gjithë këta komptarë me fjallë, me në familjes. Por përbalja e parë me autoritetin ishte këtu në institut? E pa pritur a pa, që në fakt u bë fillimi asaj që më detërojt shkuj do të dy libra, ishte pikërisht ky moment. Dhe nuk është rasti që në vitin 89, në rrethana të caktuar, jam ulë kam shkruar për herë të parë librin. Nuk doja unë të shkruaja për profesorët e mi, për kolegët e mi, dhe nuk prisa që pedagogu im të më bënte një propozim të tillë. Kështu që aty filloi ndryshoi çdo gjë pas kësaj. Dhe më than, unë tani e shikoj se kisha të bëja jo me ata që kisha ndërruar, me ata që kisha përfituar jo me, por kisha bëj me diçka tjetër, që se di akoma tamam se çfarë ishte, por do ta zbuloja pas shumë vitesh deri në vitin derisa bëra edhe librin e dytë. Përse ishte më e lehtë të nënshtroheshin disa njerëz? Ajo. Ishin thjesht dobësitë njerëzore? Jo, shiko, ju keni drejt. Do të them, thash, ne ishim katër. E vërteta është që nga këto katër në ngjarjet e mëvonshme na diferencuan. Dy u bëm objekt i vazhdueshëm i një lufte të heshtje. Një moment caktum diferenca u bëshë me madhe, ata u bënë antar partijet të dy, në të dy, asë njëri u bënë antar partijet. Në qofë se ne do të aprovonim linjen që në o përpozu, sigurisht do këshim përkrajet, do eshim përpara. Për kundrazi, do duhet luft. Luft në kuptimin simbolik, do thënë do duhet të bënim përpjekje maksimale që të mërshim, fitonim, si të thush, një farë vlerësimit, kurse në rasin tjetër ishte shumë më lehtë. Më kujtohet një situatë, profesor, ku ju ishit duke punuar për të folmen e matit? Në po, matit. Për të folmen e matit. Ka qenë punimi i parë që kam filluar në fushën e dialektologjisë. Në një situatë aty në zyrë, dikush që ju shikon duke punuar dhe habitet që përse ju po mbushni të faqet tëra duke shkruar. Është një moment shumë signifikativ. Po, i mediokritetit. Unë në libër nuk bëj interpretime, vetëm se jap të dhënat. Dhe është e drejta juaj dhe çdo njeri që lexon librin të bëj dhe interpretime. Tani unë vërtet fillum punën. Me pasion, të ri, me entuziazm, dhe me thëmë, si shte kush si ne, edhe të veç në shijet, i se dhe vjeshë. Edhe me ambicin për me bëtë gjëra të ma mire, pëtër. Mi për në kishë, ka të kishë një përvoj. Përvoja ishte që le punime dhe elektrologike ishte e tilë, me thëmë, bëshin punime, të ri dhe faqin një punim, një studim për një të forme. Isha kalu në zyre një kolegu tim të folklorit, në atë kopë, institutin folklorit që bashkë me ne, edhe unë pashkruja, edhe pa pritë, mas grej kokër, ku shikoj një burë, me mustaqë, alë me burë, shumë, e shikon. Edhe po më ndërritohet mu. Si, thot, 90 faqe? Ta shi, kjo pytje ishte do me thani e gjithë raporteve. Unë tani e kuptova. A i që ishte paraneshë, ti bëndë 60 faqe, i ishte antar partijet. Ishte njëri i vlerësuar për e tyre.
ky që po mbënte këtë vërtet ishte sekretari i Partisë Institutit, s'po duhet të them emrin. Por sekretari i Partisë Institutit. Edhe un takim i thash, "Jo, i thash profesori, thash nuk janë kam shkrimin e hapur, nuk janë, domethënë, janë shkruajtur janë më pak, në fakt ishin shumë më tepër, aty mora mesazhin se çdo përpjekje që do bëjmë ne për të thyrë kufit, për të kapërcyer, domethënë, ato standarde që për ne ishin papranueshme, pamjaftueshme, do të hasen në rezistencë. Prandaj duhet të ishim të kujdesshëm." Ju thoni që këto ishin ato tip marrëdhënies që kërkonin prej jush, prej kolegëve që ju ndjeni të ngjashëm me veten, kërkonin që të lihe peng personalitetin. Shikoj. Që të flisje si ata, që të veproje si ata, që të mendoje si ata. Shikoj. Besoj se ajo shoqëri që ishte ndërtuar, ai sistem që ishte ndërtuar, ai në radhë parë këtë ka pasur në qendër të vëmendjes, dhe me thënë që personalizimin e njeriut. Mos mendoje me trutuja, një direkt. Po në shkencë kjo s'mund të ishte kështu diçka kaq direkte ose kaq diçka kaq do të një tjetër finesë, e kupton? Dhe në shkencë ajo shfaqesh kjo ishte alternoi ose kombinoi me egoizmin personal. Kështu që këtu merrte fund gjëja. Se tash që u kthyn grup shoqëror, fillojmë me dy individë që ishin aty, por në gjatë kohës këta ushtun, nuk qenë vetëm dy. Ju thoni më jepni një pikë se e bëj vetë rreth. Është një shprehje shumë e bukur. Kjo ka qenë teoria bazë e tyre, kur kalonte caku i këtyre. Caku i parë ishte pengonin. Caku i dytë, në qovë se e kishe kalu cakun, atëherë, ata kërkonin piken. Pika ishte të bëje diçka që nuk shkonte, dhe mikët e bazë, ata të sulmonin, të prishnin, dhe më të damtonin. Dhe damtimi zdihet deri ku? Rreziku shkonte deri shumë larg. Shkonte shumë larg. Ju e keni dhënë ecurinë e Institutit të Gjuhësisë dhe të Letërsisë gjatë 3 dekadave. Dhe një nga momentet është mënyra se si u përjetua, se si u pa revolucioni kulturor. Midis viteve 66 dhe 69. Shumë sa. Tani, dhe para duhet se kësoj këte, Instituti për mua ka qenë shpija ime. Njerëzit Institutit kanë kënë njerëzit që më kanë dhënë dashuri, më kanë dhënë kënaqësi. Por duhet dishe kanë gjetë dy grupe, ishim grupi shkencëtarve që kishe trashigu instituti, që t'ja tha në fillim, se aty punonte Gjovani, nuk punonte efektivisht, po vinte, sepse kishte kolegët e ti, Qabeni kishte kolegë, vinte aty për të marrë kënaqësi. Bashkë me Gjovani në të mandej më vonë, erdi Selman Riza, aty ishte Spiroflojqi, Pasho Geci, edhe këta ishin në leksikologji në sektorin tjetër, po këta i kishe aty për ditë, bënë mbledhje me ta, këtanë, jetoni me ta. Dhe unë, nikimin më të madhë, dhe aji që jam sot, nuk jam në nikimin në këti grupë, jam në nikimin në këtyre. Për mua, Qabej ka qenë modeli që duhet njëqë, dhe kam djekur me një loj fanatizmi, sepse aji kishë t'i pahet një burit tjerë zakonëshëm, me gjitha pikpame, se Mariza, Mahirdomi. Mahirdomi ishte personi që rronte me dashuri për njerët dhe investonte. 66-a është një goditit do të thosha e kuadrave dhe më të mira, dhe me qëfar preteksti, për qarkullim, të qojmë qarkullim. Partia kështë hedhë idejën e qarkullimit, ideja qarkullimit ishte gjatë tjetër, vërëzëm se të godiste ata njerës që në fakt këshin filluar të ndjejnë se diçka nuk shkonte, se diçka duhesh regullu, se diçka duhesh nërshu, në gjitha fushët. Êshtë kjo moment kur Selma Rizën e largojnë nga instituti dhe qojnë Ciceron në Muzeun e Beratit. Jo vetëm momenti, po është tamam momenti që merr goditjen tek drejt për drejt Selma Riza, praktikisht asgjë sohet nga shkenca, për mua dhe nga jeta, dhe merr goditje edhe Qabej. Të dy, Selma Riza, dhe më thënë e kanë... Shumë e guximshme përballja e profesor Rizës me profesor Kostallarin. Kam qenë në Shkodër me qarkullim, kur Selmani ka mërë fletë rëfenë. Pletë rëfeja e Selmanit ishte besim që kishtë aje në atë që partia thoshtë në të këtë të flasim hapor, edhe ideja ti ishte që të pastrohet drejtori institutit nga meturinat të skalumes, po që në fakt, si ishin meturinat skalumes, po ishin shpreje e ideologjisë që a i kishtë pranuar, plus, besoj, edhe më gjërë, edhe një farë individualiteti që kishtë aje, më të ishë individualitet i fëqishë. Pa e që ka ndohet pasaj, për më ka qenë katastrofë. Andrëgri Kostallari ka të reguar gjithë fëqinë. Profesor, mund me jepni një profil të njeriu dhe të shkencëtarit, një profil të shkurtër të Andrëgri Kostallarit?
Para se të maron të studimit në Mos, ka qenë gazetar, ka drejtu gazetën Bashkimi, ka qenë luft. Pra, ishte njëri i lidhur me pushtetin, me partin, në mënyrë, si që do thosh, me ata formulimet e dikushit, pas zilshme. Besonte seriozisht, historik i besonte, besoj se në Rusi, ai ka shku me tej, nga kjo pikpamje, dhe kur ka artu, ka qenë krejtësisht me një formim të tillë. Në qofë se për pjesën i parë, si pedagog, kam pas respekt, konsiderat, dhe kam supri ti dhe kam qmush shumë gjera të kaj, në pjesën i dytë, kur ai ka qenë në funksionin e drejtorit institutit, kam pa njëri tjetër, një ndrukli tjetër, një ndrukli, dhe më të kam pa njëri të ideologizuar, edhe unë njëri ideologizuar besoj se ka shumë vështirë, pasaj të ruaj ekuilibrat e vërteta njërzoj. E njëri ideologizuar ka shumë të mundësi të shkas në shumë drejtime, edhe i për mu ka shkas. Dhe maja kësa ideologjie është Shqipja Standarte? Gjithë analizat që janë bërë problemit gjusë letrare, nga ka profesor Kosolari, që është i vetë në Shqipëri, që është marrë në të veçantë me këte, dhe pikrish këtu, shpjegimin e historisë formimin Shqipës Standarte, ka qenë kresisht i ndukrinun, ka qenë kresisht në pozita si tush e justifikimit të politikës që ndiqej nga shtetin në të kohë. Dhe ka rritë dera tje sa Shqipës dhe sot në standartet, mëse gjykoj si një të skrishtë letrare, si shë tani mendoj se mendojnë, po thuj se gjithë gjytarë shqiptarë, zorët ketë, janë pak ata që mund të mendojnë ndryshe, aji e konsideronte si bashkëveprimi dy dialekt, gjatë që sështë e përte. Po. Dhe me këtu pasaj, ka fillu një histori tjetër, pa ka e ma vonë shumë, po nështë atë do të nalim politikë. Jo, pikërish këtu duha të vi, që libri Homo Ideologicus në shkencën shqiptare, fillon me peripecit apo vështirësit tuaj, ku ju prononcojni për erë të parë për këtë të pavërtet shkencore. 92-shin ka qenë konferenca e parë, si thush disi e hapur, për problemet të gjusë letra e para për pjekës, si thush për t'i hapë rrugën mendimit të lirë dhe të pavarur. Po 92-shin. 92-shin, aji nuk ronte ma. 92-shin, pasaj e këshin marë institutin, drejtimi institutit, pasarësit e ti, dishepujt e ti, po e them dishepujt për arsysë se gjatë gjithë të në vitëm, që nga 90-at, deri dhe sot, ata vazhdojnë po me atë mërë të mendumi, po me atë mënyrë qëndërimi, dhe aty konferencën në të dyshit ka shanë fillimi i kësaj. Ndeshe në fushën e tretimit problemeve gjuhës letrare, po jo e të gjuhës letrare, të asaj dhe luftës për të eliminimin e ati që me ndonë ndrysh, me gjitha mënyrë. Duke ju quajtur edhe antikomtar apo proserb? Kjo ka ndodhë para konferencës. Kena pas një mbledhët të shqidës shkencor, ku do të vendosej të festohej 20 vjetori Kongresit Ndryshimit. Dhe unë kam kërku të bëhet një konferencë të hapur dhe demokratike, duke përfshirë këtu edhe Samir Epishtin, të themi që ishte në Amerikë, Padar Shqipipen, tjera tjera. Pas i thash këtë fjalë demokratike, ku të ftohen të gjithë, në Akademinë e Shkencave, profesor Kristallari, drejtori institutit, njëri ujtë pritësit, unë kështë pësushi gjerna, kështë deklaruar se Bari Beci është antikomtar, aji. Këta nuk e paralelonin dot, ose ideologikisht, ose psikologikisht, sepse pranimi një mënyre tjetër të shpegimit dëkorive, indirekt prekte shumë interesa, shumë grupe që ishin mbajthur me këto teza, që këshin jetu me këto teza, që këshin pas pështet mi bazin e këtire teza. A mund të citoj diçka, më duket shumë e bukur kjo që keni grupuar shprejhje, të cilat unë i shikoj shumë të gjalla saherë, debatohet për figurat historisë apo për të ashtu quajtura fenomenet tabu. Polemikat janë bërë të rrezikshme, thellësisht i politizuar, merret me paditje, kërcënime, forca që nuk i duan të mirën kombit, të shtyrë nga instinkte primitive, mendësi partikulariste, manifest antikomtar, synon të kthej Shqipen 30 vjet mbrapa, varmius i gjuhu standarte e tjera më radhë. E kuptoni, keni zgjedhë, është e goditur zgjedhja juaj, dhe me thënë këni zgjedh fjallorin që i përdoresh për njerëjun që i kërkohon të të nënë të jetë të mendim versionin e ti të zgjidhës probleme vështë të rejtimit probleme, pra që i mendon të ndryshme. Këta pra, kjo kënyrë për mendonit, njerëju homo ideologik, kjo është homo ideologik, që ven në rrath parë, ideologjin, para moralit, para zvërtetës, kësë nalet para asë njëjë. Arrin dhe ratje se mundësishë të asgjësoni dhe njerëju në një mënyrë nga skena publike. Edhe kjo është praktikë që një që sot jo fëtëm këtu. Kjo njëri ideologik nuk është njëri ideologik vëtëm shkencë. Këte kënë gjitha fushët dhe nuk është rasi që intelektualët e vërtet sot në Shqipëri nuk flasin.
lexoni atje tek artikujt e gazetave çfarë komentesh bajnë njerëzit e indoktrinuar. Përpall këtij sulmi, domethënë total të këtyre njerëzve që janë me shumicë në gjitha fushat, intelektuali ndjen veten shumë keq, ndjen veten shumë ngushtë dhe intelektuali preferon të hesht. Maksimumi të shkruajë ndonjë gjë si replikë ndaj asaj për të mbrojtur veten. Kupton, po jo për të dhënë kontributin që mund të japin. Dhe kjo është një përgjegjësi besoj që i kalon kufit e individëve. Por rregullimi i njerëzit kërkon aq kohë sa është harxhuar për ta politizuar, për ta indoktrinuar, për ta kthyer pranë njerin thojza të ri. Është vërtet shumë e hidhur kjo. Absolutisht. Nuk janë vetëm ata të dosjeve që nuk lejojnë do të bëhet paqe sociale në Shqipëri, janë edhe këta. Pas kësaj bisede që bëm, merr një kuptim që pse libri, një libër që nuk do doja ta shkruaja, është botuar nga Instituti i Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit. Mendova se kemi të bëjmë me një fenomen shoqëror, me një prerje që i kanë bënë shoqërisë shqiptare, një kategori shoqërore, sociale dhe rolit, si thosh, të atij sistemi. Kurse pjesa e dytë për mendimin tim nuk ishte për aty, sepse kap diçka tjetër, shikon procesin nga ana shkencore, është i gërshetur shkenca me raportin njerëzore. Më kujtohet në këtë moment tani, ju shkoni të takoni kryeministrin në një nga qeveritë e para demokratike, dhe të kërkoni prej tij dhe t'i shprehni atij nevojën për një reformë në shkencën shqiptare. Dhe përgjigja e tij është, një përgjigje që në fakt e kam dëgjuar në shumë situata, sot e kësaj dite, është njerëzit duan të hanë. Ndoshta s'ka qenë përgjigja më mirë, se kur është fjala për shkencën, kur është fjala për kulturën, duhet të investosh, duhet të paraprish. Sepse nuk mundesh ti, dhe më thonë, nga një herë problemet e kulturës, e të shkencës, të marim për parësi në raport me problemet, qoftë edhe të këto të dietës përdiqme që janë shumë të rëndësishme dhe kanë precedens, pra, duhet mundohë, për mu, duhet mundohë me perspektivë. E vërtet është se ne zgjidhëm një falë mënyrë problemin, se kemi vazhdu kërëse të më, kemi shku dhe në presidencë, kemi pasë mirë kuptim dhe në vitet 1997 një institut kanë artë 10 punoj së ri. Dhe më thanë, filloj kërkesa për të artë një institut. Kjo ka qenë, a kishe drejt, as kishe drejt, nuk e di, po kjo ishte... Me siguri ata që nga dëgjon thonë, po profesor Bariu, qka sepse ka bërë jetën e ti si shkenstar, vazhdon të bëj, akoma. Ka mbrojtur doktoraturën për fonetik dhe fonologi në Sorbonë, nuk është prekur qimja, kur i thënë. Ka qënë pas 90-s dhe drejtu si institutit, ku ka punuar? Pyetja është sakt dhe meriton dhe me thënë drejtim. E vërteta është që unë, si që kam pas vështërësitë mija, po libri nuk ka shkruar për të treguar vështërësitë ose problemet e mija. Libri më kam thënë, të vërtetat në libër, para që të vërtetat e një jetë, pa mbasë dhe të një kohë. Ata që do të lexojnë librin, do të shikojnë se çfarë peripecish kam pasur unë gjatë qëndrimit në Francë për doktoratën. Sa përpjekjesh janë bën që unë të mos e bëj doktoratën, por me atë mënyrën time, domethënë arrita e bëra doktoratën dhe kjo s'ka qenë fitore thjeshtë e imi, ka qenë fitore Akademisë së Shkencave Institutit, sepse hap një perspektivë kretere në trajtimin e kësaj problematike në Shqipëri. Ju në gjithë të histori zbuloni dhe një rrugë të tretë që njerëzit kanë ndjekur, më thënë gjatë asaj epoke, në atë jetë. Njëra ishte ajo që mund guxoje dhe të priste burgu, tjetra ishte që ti nështrohesh e kësaj karriere të servilizmit që hapte të mirat të tjera. Kjo që thoni ju, është problemi, është thelbi gjitha... Rruga e tretë, është ajo rruga në heshtje që ju e keni dhënë edhe me modelin e profesor Çabejit. Faleminderit për këtë pyetje. Ky është problemi më i vështirë. Rujtja e individualitetit e personalitetit ta. Selmani e pësoj, praktikisht është fiktim e këtyre e homo ideologikus, sepse Selmani s'kishte asnjë fajl, asnjë gjë që s'duhej të bënte. Ishte një personalitet që meritonte respekt edhe shumë atë e për sësa, ja këshëndonë, fillimisht po që ja morën një nërë më tashpë. Çabej u rëziku, aty në libër del qartë rastet, kura ishtë rëziku seriosisht, ka shpëtu, besoj, përshka këtë formimit ti, edukatës ti gjermane, edhe zyërësis ti, edhe afsis ti për të mosu konformua, po edhe për të mosu konfrontua. Dhe kjo ishtë rritja rrugë. Ju thoni një nga shkenstarët më të mëdhenj shqiptar që jetoj dhe punoj në kushte qesharake. Pa diskutim. Dhe ka shpëtu rrasia, në që se e keni parasysh, u bë një mbledhje për të diskredituat.
Pra, asa është konfrontu, asa është konformu, po ka punu në mënyrë intensive. E ka majt puna, ai sa ka majt, dhe ndoshta, ka qenë edhe një koincidencë që një moment caktuar politika e kërkon të intelektualin shqiptar. Fjala periudha e prishjes madhane me Rusinë, kur Enver Hoxha, mos i kishte lanë 30 vjetë në harres figurën e Eshim Çelebi, të kujdes për te dhe foli për te pozitivisht në Universitetin e Tiranës. Ajo e shpëtoi atë, por përndryshe ishte pa mundër. Fundi hodhe dhe ato për në kujtimet, në mërë që njerëzit pak të... Dhe keni bërë shumë mirë, sepse ndërkohë ne dëgjojmë që në Prishtinë që bëhet seminari, po flitet për probleme që shkakton hapja debatit për Shqipen standarte. Dhe këta dy libra, unë ka marrë këtu afër dhe librin e Shqipipës. Ajo është një tjetër gjë, mund jo, njëherë tjetër gjise, mund... Sido që tjetër, i shikoj shumë afër. Pra, është një stinë e mirë për t'i lexuar librat e Barit Vejcit. Faleminderit. Faleminderit. Ju më rihoqa nga vetë, tash janë më librat e mi, janë librat e dikujt tjetër. Nëse kam bërë diçka për ta dhënë në evidencë sakrificën e punojësit shkencor, duke përfshirë paraardhësit e mi, Çabein, Rizën, sakrificat e jashtëzakonshme tyre, që sa e vështirë ka qenë të bënë një shkesë në ata kushte të diktaturës, në kushte të mungesës së lirisë absolute për të thënë të vërtetën atë që ti mendon. Profesor, unë ju falenderoj shumë. Faleminderit ju që më dhatë mundësi të flas për këto dy librat që janë të shkencës, po janë të jetës.